ndryshe në Top Albania Radio. Kjo është një lojë e jona? E jona jo ka qenë gjithmonë. Patjetër. Me këtë personazhin e kemi marrë 3 herë në hap telefonin. Kjo është java katërt. Ne presojmë. Nuk e di pse ngulmojmë kaq shumë ne. Po, po ngulmojmë. Ja ke ti ndor këtë. E kam ndor. Kujdes, do të jesh i rregullt. Do ta zbërthej unë. Kjo është një këngëtare. Këngëtare. Që ne do t'i bëjmë një ofertë, është shumë e njohur, po të shohim tani si do, inshallah. Si do reagoj? Do zoti. Kjo varet nga ne. Pra si ndërtojmë kurthin edhe këtu unë me Salim, ne gjithë ato. Shpresojmë të hapi telefonin. Ti s'di për shumë kurthe kështu të forta se ti. Me dratë kurthi babus. Po niyet është ndryshe. Niyet është ndryshe. Hajde të shikojmë. Le të shpresojmë që të hapi, sepse ka gjirafi nuk e hap. Jemi gati mi no. Provoni më vonë. Ja, provoni më vonë. Bravo. Provoj më vonë. Unë nuk e marr më. Kjo është duket nga qarkullimi, i bëjmë dhe blok. Ta them emrin, ta them emrin. Po Mariza Ekonomi. Nuk të marrim më Mariza, jo të knosh ti po. Kalojmë planin B. Gjithmonë plan B. Do marrim një gazetare në telefon. Komuniteti. Ti e njeh shumë, komuniteti juaj është. Të shohim. Jam unë që do merrem me këtë. Sidoqoftë, Sandri, ke bërë çik plazh apo jo? Pak, pak. Fundjava. Duke s'pa, ke një lloj, çokoladino të bardhë. Mesdetare. Me gjatë të pyetjet për ty do jenë, se unë kam rreshtuar nja 15 pyetje, shpresojmë të dalim, të ndali koha për këto. Ti nuk e ke problem. Alo? Alo, përshëndetje motra, si jeti? Kush ja? Më falë, me dasarën flas? Më thuaj kush jetë të luta? Dhe jo, unë jam Nadiri nga Vlora dhe numrin tënd ma ka dhënë një shoku jotë. Unë... Më falë, qëfar do të lutam? Unë kam një radio në Vlore dhe... Do duhet të bëja një kërkesë ty se më ka thënë që je një gazetari shumë e mirë. E, që kërkesë e kërë, një? Më falë të shqetësova, të marë më vonë. Jo, s'ka gjë, më thuaj. Mos e zgjova nga gjumi, motra, më falë, dëgjoj, unë kam një radio Vala Blu. Është një vale e kaltër atje, po unë kam Vala Blu. Edhe duhet të bëj një emision vetëm për muaj ngusht. Po kjo numri që më ke marrë ta është për zot. Numri zyrësime është, motra. E ke qartë duke që unë e kuptova se kush je, ha? Ja, du e kuptuar. Kush jam? Qerok, po, je që je, kësë diskutohet parë. Ne, po jemi, po si më më njohem, po si më njohem. U, të njohë ty. Po bëj sigur s'më njef pak të realizojmë qëllimin. Qëli është qëllimi, ha? Do bësh një emision tim, motra. Do t'a quaj vitamina K. Edhe vetëm për muaj, vetëm për muaj ngushtë të duham. Vjen apo zjen në dorë? Ku do jetë dilja? Po ku do dalë? Unë si dhe si kë në regull jam do me zënë. Inicialet e zion jam në fund të fund. Të tuhet, Dasara Karaiska, e dë kë, po pra ndaj zion dhe kënën. Më po gjenë si dhe. Dasara, unë në studio kam dhe Sandër Qipën. Në studio kam Sandër Qipën. Ba i thash mos folë se... Po një telefonata anonime në transmitim ju, ve jam drejt për drejtu? Drejt për drejtje, sigurisht. Sigurisht. Ne pritëm që ti të thoshe një gjë të tipit ik mos më qajtë. Po nuk të tha. Ishte gati vetë vetëja. Jemi në transmitim, jemi në transmitim live, po. Unë dhe ka pasur kurra qjallor, kurra. Gjithsesi, na dështoi telefonata për këtë vesh të përvesh të fort muzikor që ke ti, që kuptove se kush isha unë. Ta që lënë në bisetën 7 mujsh, jo dështim parë. Direkt, dështim që një mujnë e parë. Ne të falenderojmë edhe vazhdo fëti gjumë, Dasara, unë emisionin tënde ndjek, ti mos e ndiq emisionin tim se nuk ka problem. Mirë, do të bëjmë që, Dasara, ne do të tentojmë javës tjetër të marrim prapë. Po, do të tentojmë. Po, javës tjetër do të hash, mba të mundë. Bravo. Të përgjavojmë, ciao. Mirë dhe gjofshim. Mirë. Jo, nuk ka, jo, do flasë me Sandri qita që qësh. Sa sekunda e? 2 minuta. Sandri na falë, 2 minuta. Sandri, na falë. 2 minuta, rektam se lek që uen këto. 2 minuta lek edhe pasaj do këtemi një me Sandri. 2 minuta lek. Ndryshe.